Rastet e familjeve që jetojnë në varfëri ekstreme në Lezhë janë të shumta, por kur skamja si shtohet edhe sëmundja, gjithçka kalon në ekstrem. E tillë është familja Marku në Blinisht të Lezhës. E zonja shtëpisë, Naze Marku, është prekur nga kanceri i gjirit dhe trajtimi i kësaj sëmundje është me mjaft kosto financiare, çka është e papërballueshme për familjen Marku. Në këto kushte, zonja shtëpisë apelon për ndihmë, pasi gjendja e saj shëndetësore sa vjen e rëndohet. 9 muaj që e vuj. Pri Tiranët Lezhë, pri Lezhë Tiranë, të ambulanca këto, tu më kanë bërë qetësuesa faktikisht, më janë përgjigj sa s'disha me thonë. Jetën s'mu më falë kush më. Bëllë, pri këto e derë ku himin në autostradë, më kanë, e kanë bërë. Kanë një mu njerëzit po si, kanë një mu ku shkartë dhe derë, për se vapë, asë bëhatë fjallë. Kimio terapitë me ndalë pa rezultatë, kanë bërë dhe një gjilponë para dy jave. Ajo gjilpon bërra parë, si mos me përban njësa jashtë. Sko për mirësim kërkon. Nuk kam që thamë. Sa të kenë mundësi që ti një mujnë zoti. Por gjësësi, më spoqin tila rast në shpite të në. Rasti familjes Marku është një apel për të gjitha ta personat të cilat kanë mundësi sa do pak për t'ju ardhën në ndim, me qëllim që zonja shtëpis ta përbaloj së mundin e rënd që e ka prekur prej disa muesh.